Bravo Goca, bravo. Bravo Goca. Bravo. Ej, bravo. Filloi stopi. Ehë. Ju beton, nuk beson? Keklani, ja, çoj. Ja. Ata ata me Keklani. I shikoni këto drita se zbesoj njerëzit. Sezon dekor. Ja. Po pse zbesoni më ja? Bëheni dhe një studio kështu. Bëheni një shtëpi të bukur si kjo studio ajo. Bëheni më. Bëheni. Un kërkoj, tim kërkoj. Po gjeni pra njëri tjetrin. Se në lidhët në nëshë. Ka të të Larson. Alo? Un kërkoj, ku e kërkoj një nëmë? Ke yrja, ke cepi, erda. Ta shi të zbret së zeza për maja e smali dhe qa kërkoj me GPS? Pa, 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 dhe bra. Alo, urderoni, ja. Po. Urderoni? Alo. Alo, së zeza? Po. Ur të talim një dit bashk. Syrin pishë. E man... Apo je i turpshëm. Jam. O, oh, zemra. Me një femër si ty që ka zërin e tillë, ja. Ja. Mos o sot. Ku do blini zonde? Me një vajzë si ka një zë të tillë, mos o sot. Ku do blini zonde? Po të pyet. Unë shpitime ajo në majet malit. O, oh, më dhe në kabdina mrava. Prej të qeshme Bim mrava. Nisë të vini këtu në stop në klan, haj! Ta marë bagabot. Do të të sujën prinjët. Lere djallin të thotë që të të thotë. Mi më bramë shëndetim se vini sotë në sotë të në klanë. Hajë, mi më bramë shëndetim dhe kuaj qofshë. Amin. Sa po mdoni në orën time, unë e qikë zonit. Do kesh probleme me veshët. Se ti eshe me orë, se unë dje që bu qakos pak. Se ti e ndjekë me orë. Bajza, një femër thon lind për të bërë nën dhe para se të bëhet nën duhet të martohet. Patjetër. Mi po keni atë momentin që unë dikush. Po të bësh nën edhe pa u martuar. Po kota sot në moderne po. Patjetër, single mother. Atë momentin vajza magjik që e keni imagjinuar që ulet dikush në gjunjë dhe ju propozon për martesë. Që ti po shep perëndimin, ai nga mbrapa ndërkohë shul në gjyde ka. Ka të unazë me diamant bukur. Ajo poja që thoni vajza, aty është momenti që ndahet tashmë jeta juaj. Aty i thiet zemra në atë moment. Aty. Sepse ai ka prit që ti t'i thuash jo, ti i thua po. Ai mos e zot. Në fsa aty mori fund. Ja që ndodhi një shoqë suaj në Brazil, në një ujvar të bukur, kupton apo jo dhe sa i tha po, ju shëm toka nën këmbë. Aty apo asaj? Asaj, mrafti. Sepse aty që në atë moment do filloi lame shplame. Rritje fëmijë, zgatime, pastrime, më thash, për hiç vërtetës, ë, flas për ato gra që nuk i nimojnë burrat. Se kupton apo do? Ato gra që ja dalin të vetme. Pa të vetme. Lonely, lonely. A dhe pak perden? Ok, regjia, can you help me? Ja, shikojnë yes, vajta. Sa romantik, wow. Wow, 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 wow. Do you, opa, do you marry me? Po, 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 opa! Ja, kaq. Dhe atë djalin e ka pas zoti. Atë djalin e ka pas zoti. E pas vajza, sa i tha po, iku. I u shëm toka në këmë, thejmi në qiptarët. Pra ndaj, poja duhet jetë e mënduar mirë. Se tham po ne, po... Më falë, ne që si kemi thënë për ujvara, në përdalë gratit, ne që për ashko martesa ka 30 ditë. Ne putalejt. Se si kishim shumë me ullje qëj. Me na mori rjeva. Ne ha, hajde! Edhe ja, shu që thoni ju. Bajza, e keni menduar në njërë vërtet të momenti këshu me unas, Florida dhe me ty po flasë, dhe ti e vajzë. Klaudia, ku do doje ti? Ku? Ku do doje ti të ndodhë dhe kjo skenë? Po mija të shi mendoj ku do dojë ndodhë, se shpesë kemi po, ha. Ku... Ke mali me gropa. Në mes të pazarit të Korçës, ku pra ke i vënd, ke një vënd. Nuk e ke problem. Ke lan fildi sharrës. Jo, ma jo, Klaudia nuk e ka problem. Se të Burj Khalifa, se të... Po, nuk e ka problem. Se të Mahal, se këtë bora, bora... Por mes New Yorkut, ku të ore... Ku t'ju ndodhët, mërë, ku t'ju ndodhët. Florida, ti ku e ke menduar ke kamra jote? Në Paris, oh la la! Në Paris, ku ta më... Ku në Paris, ke? Kula e fel? Ha? E pe që boni pagi pra më romë. Vrao tre vetë njoni me thika tje. Një të vra me buri, një ele beqare, që thjetës. Gjeni e vetë tjetër. E ti ku të doja unë të ndodhe kjus? Mua, si se mirë. Kjus si moment magjik. E ti? Ha? Ku? Që keme?
Kur isha i rimet e jo tash ishte apo ndal. Ti pasur dhe ndal. Ja për klasë, po prit me prit. Ëndra. Ku do doin? Ëndra ime në sirtar ka qen. E di ku do donte kjo? Ë? Ku? Ah. Në një sekond, në një ëndër të bukur. Pa. Në një ëndër të bukur që un ulesha në gjunj. Pa. Propozoja? Pa. Dhe pastaj vitë mami thoshte çorë. Çorë goma, çorë. Çorë në punë, okay. E, kthehemi pas pak, qendroni aty do të jemi në Elbason i bukur, Elbas. Vetëm pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, vajza, bravo, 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 bravo. Se kisha meni në fakt. Por pse kisha këtë rrotullimin të parë? Keni bërë një tjetër këtë rrotullim? Po patjetër. A? Keni bërë? Jo, është era parë që rrotulloni kështu, ha? Ua, çfarë mrekulli. E kisha deja vu. Pa, pa. Vajza, si a dilni, do më thoni që çdo javë keni këtë lloj magjepse kur kërceni. Pa, mar, pa. Këtë lloj shtërvjellshmërie, këtë mus baleti që ajo që ajo që më habit është energjia që keni. Jo, pra, pa, pa. Nëse Adere! Elbasan. Elbason. Kemi Elbason këtu me lale? Kemi me lale? Kam me Elbason e bukur. Ime. Dhe më kongi Elbasoni. Ime. Fak do të kërkohat i kongën. Rethe, rreth, kalasë, këndon ku. Apo këtu është, Mria, pa. Po do e bëjmë rreth, rreth, spitalit Elbasonit, këno ku Muria. Ja, këno qyqja. Në qytetin e Bëllinit. Në Elbasan, më. Për veç historiku të ndotjeve që ka si qytet që e di gjithë Gjipëria. A, dhe metalurgjikrat e gjëra. Atëherë, ju kam thënë bashkë me Gentianin që kemi bërë një, kemi shpallur luftë të gjitha tyre institucioneve shtetërore, shqiptare bëhet fjalë, që mbetjet spitalore me gjithë se paguajnë para nga taksat tona për t'i mbledh katër kompani që ka ky vend, nga ato që janë ca që nuk e kanë nuk plotësojnë minimumin e kritereve për të përpunuar mbetjet spitalore, po ani kësaj. Është sistemuar si sallame i madhe. Pse janë kështu? Tre çareku mbetjeve spitalore përfundojnë për kazanat e mbetjeve urbane në për Lumenj. Pra janë këto kompani, disa prej tyre, po që do t'i them me emrin vazhdim, janë këto kompani që aparaturën më të mirë për të inceneruar ose për të djegur mbetjet kanë lumenjt dhe koshet e mbetjeve urbane. A ni kësaj? Janë të gjithë faktorët që kjo gjë të bëhet mirë. Aha, kompanit po, fondet nga shteti jo, po. Jo, kompani s'ka. S'ka. Janë më kollaj ti në shtëpi mund t'i përpunosh se sa ato që kanë marrë licencën për këtë punë. Po jo, janë të licencuar, janë të kontraktuar për këtë punë. E po si janë, po nëse s'po hyjmë aty më bëti e tham një herë tjetër. Kemi qenë në shesë të Peqinit, afër kopshtit që digjeshin. Kemi qenë këtu në qendër shëndetësore Shkoz. Ju rikujtoj pak në vazh të kësaj lufte të ashpre që do vazhdoj të bëj për sa kohë të dëngjërsohet stafet të mjekëve dhe infermierëve, drejtorët e institucioneve të spitaleve që në shëndetësore që mbetjet spitalore ndahen në koshat e verë që sjell kompania. Plastika, letra, qiringa, dreqi, biri e nona çka kanë vete. Digjeni pak. Mbetjet spitalore të rrezikshme përbëjnë një problem shumë serioz në momentin që ato keq menaxhohen nga vetë institucionet shëndetësore. Të kujtojmë pak tani rastin që ne kemi trajtuar në emisionin Stop për qendrën shëndetësore të Shezës në Peqin. Ky është kopshti numër 1 në fshatin Shezë të Bashkisë së Peqinit, në fakt funksionon si kopësht tani sepse deri dje ka qenë një qendër shëndetësore. Kjo qendër shëndetësore konkretisht punon si të saj. Mbetjet spitalore që prodhon qendra shëndetësore e Shezës vinë dhe i djegin këtu ditën me diell. Ti po shke ligjin, ti po ndot ambientin, po rrezikon jetën e komunitetit të fëmijëve. Absolutisht po zotri, po zotri, po. Materialet kaluan në prokurori dhe nisi procedim në gjendet lirë pushtetasin me inicialet EŠ 38 vjeç, banues në Tiranë, me detyrë administratori firmës private përgjegjëse për menaxhimin e këtyre mbetjeve. Kemi zbuluar një tjetër skandal të madh, këtë herë nuk është një qendër shëndetësore, por është një institucion më i madh shëndetësor. Bëhet fjalë për një spital. Para se t'u tregojmë çfarë kemi zbuluar, na lini t'u kujtojmë çfarë kemi denoncuar për qendrën shëndetësore të Shkollës në Tiranë. Kemi të bëjmë me një skandal shëndetësor dhe mjedisor nga ana tjetër. Të nderuar miq, kjo është një age, është një age që përdoret për injeksione. Ky lloj sendi quhet mbetje e rrezikshme. Po marrim disa prej këtyre mbetjeve të rrezikshme dhe do i drejtohemi së pari qendrës shëndetësore që ndodhet në zonën e Shkollës.
Urdro, kemi age. Unë nuk jam hetues valla. Kemi, po nuk jam hetues. A ti verifikojmë, të tregoj procedurën si funksionon. Drejtor, po shmangesh për të më ardhur dhe për të parë. Nga në teren tashu. Më shpjegot çfarë mbetjesh janë këto? Ndodhen shumë pak metra larg qendrës? Kjo nuk është e rrezikshme? Kjo është shumë e rrezikshme, doktor. Kjo është mbetje spitalore e rrezikshme. Po jo tani, unë nuk bëj show. Hajde më argumentoj që nuk është e rrezikshme e nderuar. Unë shikoj të përdor, doktor. Si pas këti njoftimi, thuhet se janë thirrur dhe pyetur në cilësin e personave që kanë në djeni për veprën penale, i gjithë stafi qëndrës shëndetësore të Shkosës është pyetur administratori i firmës Pura Medical SHPK, që ka për detyrë trajtimin e mbeteve spitalore. Materialet janë dërguar në prokurorin pra gjykatës të shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Tiranë për veprën penale menaxhimi i mbetjeve, që në fakt i drejtohet administratorit të firmës Pura Medical SHPK. Dhe ne kur tham këto, kur tham këto pamje, tham kush e di që ndodhë për rrethinat e Shqipërisë në kënde të larkta. Dhe hoqëm vëmendjen tonë nga qytetet kryesore si Elbasani, Kursi, Tirana. Elbasoni, bukur Elbason. Na informuan që është rrethimi spitalit Elbasanit, është një mur, direkt mas murit, gjem mbetje spitalore. Që përgjithësi Shqipëri direkt pas murit, janë shtëpit e banorve, fëmijë që shkojnë në shkolle. Hajde Andrelini, gazetari që i është vënë në front kësaj lufte që kemi shpallur për gjithë ata të papërgjeshëm, të pakorrigjueshëm, të pandrejshëm, që mbetjet spitalore i hedhin larg e larg e qark e qark. Gjithë i thas me uniforma të infermierëve, mjekëve, çka janë këto, çka quhen më këto që vishën në, jo pardesy më, çka janë këto? Përparset më përparset, ku diun se janë këto një përdorimshë që përdoren gjatë operacioneve të tjera. Mirë po, na shqetësoj diçka, tham kur gjetëm këtu. O bura, i thamë Andrelini, dhe një kontroller për kazanët e mbetjeve urbane që janë brenda territorit të spitalit. Pagm. Shiringa me gjak, të mbushura me gjak. Pa, çfarë kreativitet, çfarë muze poetike, çfarë skandali, çfarë papërgjësie. Po pse mi non? Pse? Ta them unë. Ndërkohë që vetëm pak metra larg të spitalit është një nga të vetme ndoshta kompani që riciklon mbetje spitalore, e cila shkon 3 herë në javë për t'ia tërhequr dhe prap nuk i seleksionojnë ti vetëm për kazona që ja ka dhënë kompania, po hedhin në për kazona plenash. Hapi i parë kësaj situate, ndiqeni pak. Jemi sot në qytetin Elbasanit të nderuar miq, pak metra më tutje është spitali rajonal i këtij qyteti, morgu materniteti dhe vetëm fare pak metra mbas tyre ndodhet një skandal i vërtet. Po për çfarë bëhet fjalë? Tani do t'ju tregojmë skandalin që ekziston këtu. Duket sikur vendi është i pushtuar nga mbetje urbane, kurse si nuk janë mbetje urbane, pra mbetje shtëpiake të hedhura nga qytetarët, pasi këto materiale, si që në këto për shembull, janë veshje, pra tekstile të përdorura nga bluzat e bardha, nga stafet, përkatëse të institucioneve që ju përmendëm më sipër. Thas të mbushur me mbetje të tilla, na vjen keq që do t'ju tregojmë këto pamje, megjithatë jemi të detyruar. Këtu kemi disa mbetje spitalore shumë të rrezikshme. Janë mbetje të mpreta, janë shiringa që janë të përdorura. A nuk janë këto mbetje të rrezikshme? Po, ne ju themi se janë shumë të rrezikshme. Shiringat janë të hedhura nga do, ja një shiring tjetër. Shikoni pak, këto janë kosha mbetjesh urbane. Ku mund të hidhen mbetjet e parrezikshme pa dyshim? Por, më ndiqni me kujdes dhe do të shikoni se çfarë fshihet në këtë vend grumbullim. Kjo është një shiring. Age pa fund, dukshëm ky spital, është i papërgjeshëm dhe është direkt shkaktar i një ndotje të tillë kaq të rrezikshme. Këto mbetje duhet të menaxhohen. Jemi zhvendosur në një tjetër ambient të spitalit Elbasanit, këtu kemi disa kosha të tjerë të mbetjeve urbane, dhe kështu duhet funksionojë vetëm për mbetjet urbane, por çfarë fshihet në këto kosha?
të operacioneve. Legjet të pista. Ato kazanat e mbetjeve urbane edhe më atë me vende që krijojnë lagështinë, zhule, plum, pla, pa klor, pa gjë. Po pse më çfarë problemi ka të keti platformë betoni me një me një pilet që kullon diku në një puset më të madhe me çiklor, me çik. Nuk duhet të jenë të aksesueshme nga askush tjetër përveç stafit mjekësor, të mund shkoj kushdo, për të kanaçesh shishe aty pu. Se di, mrena territor spitali. Çfarë neve ti duhet ket higjienë duhet. Okej. Sigurisht një nga përgjigjet kryesorë të kësaj them përgjegjës, dhe nuk mund të quaj dojtë fajtor që është ai që jetë të shiringa, po është përgjegjës që akoma s'u kamësuar stafit të tyre në përmjet drejtorave të pavionëve të ndryshme që ore zotri, këto shiringat selektohen, idhet kjo këtu, agja këtu, plastika këtu, ky tubi, ky kartoteri idhet këtu, kjo tjetra këtu, kjo garza me gjak idhet këtu, kjo tjetra këtu. A moni mërsa e vështirë qeka në të vend bosh paq me vete. Ore, nuk është as pak e vështirë. Problemi është që me e ti gjobë të cilin e paguajmë ne. Po shkoj puna me burg, pa. E disa shpejt mësot. E mësojmë për je. Po jo të gjobë, së ta paguajnë ata. Në fakt, drejtori thotë, po që kjo punë, thotë i jake. Jo mërë drejtori, të ashtë besoj pe pamjet. Se po të vije me Andrelinin, ke veni ku ishet nuk të thoshe jake në shkresi që na ke sjell. Po i thot Andrelin, ajde në zyrë, i thot Andrelin. Jo më thot Andrelin, ajde shkem bashkë aty të shohim. Po jo, po ju më hajde në zyrë, kam ne jagë në zyrë. Po shiko, ja. Kam, s'kam zyra ime dot. Një drejtori mirë, administratori mirë, kontrollon terrenin e tij, e shikon, do thot dikush drejtori nuk ka qenë roje. Jo pra jo. Se e menoni drejtorin patjetër Deus ex machina, atë zotrinë e madh. Drejtori është që del, shikon rrethimi, ku është çaku, ku s'është çaku, shikon makinat se si parkojnë, se ndoshta barcit e tij nuk ja japin fare për këtë punë. Digjeni pak. Tani do të marrim disa prej këtyre mbetjeve dhe do të shkojmë tek drejtori i spitalit rajonal. Drejtor, përshëndetje. Si, nga emisioni Stop Film. A mund të thoni si menaxhoni mbetjen? Në mënyrë se si erdhi njëri është. Si gazetar. Si gazetar. Si gazetar. Mund të flasim në zyrë? Mund të bësh letër? Jo, letër jo, nuk i pranojmë letrat. Bëj një letër. Nuk funksionoj me letra i nderuar drejtues i këtij spitali. Bësh një histori më shumë e gjatë që edhe kështu siç e trajton ti nuk trajtohet. E di si po vjen. Ti po vjen, po më takon mua, më kape tani që qellova këtu. Edhe po më të detyr kam të pres drejtuesin. Mirë bëre, jam dakord, shumë mirë bëre. Hera parë që po përballem me këtë që dëgjoj që ka problem. Po natyrisht, sepse ne kemi bindje që ju s'keni dalë ndonjëherë për qark territorit të spitalit dhe nuk e dini se çfarë bëhet real. Hajde mi tregon në zyrë, prandaj po them. Më bëj një letër, mi tregon gjithë në zyrë. Ne kemi marrë këtu. Jo, ja, copa kështu, ja, i kemi marrë këtu drejtor. Kjo është mbetje e rrezikshme. E para, këtu keni edhe të tjera. Kemi 3 ditë që investigojmë dhe i gjithë territori i spitalit që ju drejtoni, që është një institucion shumë i rëndësishëm, është shumë patjetër, është shumë. Atëherë më thoni si janë këto përreth territorit dhe në përkoshat e mbetjeve urbane. Ma tregoni pse. Kjo s'duhet të jetë. Është shumë. Po që s'duhet të jetë e dimë ne po pse janë? Pse janë? Kështu që ore drejtor lutem. E dini që janë mbetje spitalore të rrezikshme? Kjo kjo mënyrë e të bërit kësaj. E dini që janë mbetje spitalore të rrezikshme dhe ju duhet mbani përgjegjësi se jeni drejtues. Patjetër. Drejtor, po hajde tani ne të ftojmë, Hajde në zyrë, bëj një letër. Nuk është punë zyre kjo. Të ftojmë në përkosha dhe aty ku është gjithë zona e kontaminuar. A mund të vini ju lutem drejtor? Është drejtori i spitalit rajonal të Elbasanit dhe përgjegjësia është direkt e këtij titullari. Nuk pranoj dhe nuk ju përgjigj sigurisht ftesës tonë për të ardhur aty ku janë në fakt mbetjet, sepse në këto 3 ditë që ne investigojmë mbetjet vazhdojnë të jenë aty. Tani, meqense drejtori nuk i deshi këto mbetje, ne po ja lëmë këtu për të rënë. Po, drejtuesi një institucioni shtin e vet. Si me obor, si pa obor e kontrollon. Patjetër. Kripi koçatia. Po skullon në YouTube lavamani, i kontrollon këto gjëra, po kjo është. Shtëpia vet. Jo, kjo shtëpia e gjithëve. Atëherë. Thotë emisioni investigativ Stop, të nderuar thotë. Nga komunikimi ynë me ju,
për pretendimin se është gjetur një shiring në koshin e mbeturinave të mbetjeve urbane. Një shiring? Po një... është gjetur një shiring? Po. E mes fjerave mina me sahap. Atere. Edhe Andrelini gjithë këtë rëmuje ka bërë për një shiring? Si që dhe peti një shiring ishte. Sjarojmë se në këtë teritor kryen aktivitet shumë subjekte, subjekte farmaceutike, si dhe kanë akses dhe qytetarët, pasi është rrugë kalimi. Mbetemi pak. Që janë këto aktivitete brënda teritorit të spitalit farmaceutike? Unë di që në përfarmaci nuk bëhet injekcion vla, në gluteal. Merret në një kokër shumë e shumë, po që pas ka farmaci brënda teritorit spitalit, që ka një skandal mbete, si që po ndë ti. Kjo është një shkres pa qavurë që le zokë të... Dhe një dhe aksesi që kanë qytetarë pasi është rrukalimi. A tjetër më. Bajti qytetari... Bëri një operacion apandisit aty para jo, kazanit. Jo, bëri një një në glutal, kështu i thëmë glutal, i thëmë po. Në latinisht, pjesës ku bëhen gjilpërat vajza. Po. Edhe momenti që do me hejsh doktori shiringë, thot, jo! Ma le aty thot. Ma le ta çoj në kazani. Del, ke kazoni i mbetjeve urbane e heq vetë qytetari e vetëm se ecë me kujdes se tundet ajo zakonisht ka tundet. Brapa. Si ishi gjeta ndik shëntonit. O perëndi, nese. Atëherë vazhdim. Nuk mund të aludohet se kombjet është hedhur nga strukturat spitalore. Jo, jo. Të cilat trajtohen prej shumë vitesh. Jo, jo, pra kryeni jo. Shërbimit të specializuar. Gjithaj ka hedhur spitali Janinës, po jeni ju aty. Po, patjetër. Ashtu dhe. Punojësit të administratës janë të përgjeshëm për monitorimin e këtij shërbimi. Do vazhdojmë të ushtrojmë në mënyrë të repasueshme atë kontroll periodik dhe në këtë rast të konstatimit të shkeljes do të merren masa administrative të parashikuar në listacionin në fuqi. Tani për momentin do merret prokuroria, zoti drejtori që do ta ngjosh tash direkt. Problemi është këtu që ato përparse të uniformat kush i hodhi atje emër? Zbesoj se ka hapë në njëri dëngun e morë nga Italia apo Gjermani me rroba dhe kë dëngu ka gjetë gjithë këto përparse të bardhët tuaja. Edhe i kanë hedhur atje. Sigurisht, është më burrërore. Është më burrërore thua, na doli situata, kemi pas shumë fluks të kohë dhe po do ta rregullojmë se kompania aty 200 metra larg. Të thoni kështu. Dëgjon tani të thotë që unë shkoj dy herë në javë, tre herë në javë i marr thotë çfarë problemi ka. Të thoni kështu për një shiring u bënami, nuk është shiring, pra nuk është shiring. Është problemi i përgjegjësisë që kanë infermierët që kryejnë këto injeksionet apo që duhet bën diferencimin, që bëjnë këtë dhe akoma nuk e ka ngulitme këtu ajo. Që këtë duhet ta hedhi të diferencuar të koshi mbetjeve spitalore, jo kjo ai koshi vogël që hedh fazoletat pasi habukën, apo masi fshi kafein pasi shef filxhanin, apo kujt diun çfarë tjetër. Janë të ndarë këto gjona. Ky është problem stafi. Nuk është problem mungesë parash, sepse kjo është pjesa që unë acarom dhe me drejtë të gjithë ne që paguhen para për këtë punë dhe ai shkoi hedh atje si lopa bajgën. Andrelini lajmëroi policinë e cila erdhi. Lajmëroi dhe atë që quhet më të mjedisit, ekspediratë mjedisit, ata nuk erdhën. Ata ishin në synetlik. Ishin në synetlik, nuk erdhën dot. Nuk erdhën dot. Po ç'të vin ato të ngrihen? Po jo po të ngrihen ato për një shiring tani. Po pa anës tash. Më pas, pasi morën gjithë materialet, ja kanë kaluar prokurorisë e cila do vazhdoi të jetoj situatën bazuar dhe në pamjet. Digjeni pak. Është momenti që ne të telefonojmë policinë e Elbasanit për të ardhur këtu dhe për të parë situatën. Dhe sigurisht për të kryer të gjitha procedurat kjo strukturë tek institucionet e tjera siç është prokuroria e Elbasanit. Ta mund të dërgoni një patrullje, lutem? Do të sillem. Faleminderit, jemi në pritje. Përveç se kemi dërguar një email inspektoratit të shëndetësisë këtu në Elbasan, do të përpiqemi të telefonojmë të paktën njërin prej stafit në mënyrë që ata të vinë të shikojnë nga afër situatën. Me njëherë pas njoftimit të policisë së shtetit nga ana e emisionit investigativ Stop, në terenu paraqiten ekspertët të cilët dokumentuan të gjitha provat që u gjetën në ambientet e territorit të spitalit Elbasanit. Duhet të theksojmë se, me gjithë lajmërimin e bërë zyrtarisht në përmjet emailit, si dhe pranë drejtorisë të inspektoratit të shëndetësisë në Elbasan, emisioni Stop ishte në pritje të inspektorve të kësaj strukture, por ata nuk u panë gjykundi. Me gjithë se na u tha në drejtorinë e përgjithshme se, inspektimi u bë një ditë më pas, por nuk dihet nëse u inspektuan provat në teren, apo vetëm dokumentacioni për menaxhimin e mbetjeve. Vlen të rriqet vëmendja se çdo ditë në këto kosha, në këtë spital, hidhen mbetje të rrezikshme, sasia e të cilave në fund të një muaji nëse grumbullohet është e paimagjinueshme. Spitali Rajonali Elbasanit, sipas informacioneve tona, ka një kontratë të lidhur me firmën e menaxhimit të mbetjeve spitalore dhe është Eko Riciklim. Do të lidhemi tani me administratorin, me zotin Ervin Meçe. Ne kemi një kontratë me Spitalin Elbasanit. Po. Me cilën kemi një grafik shërbimi. Të zbërë në pavione apo
nga mendjet e tjera qytetit të Elbasanit nuk keni as përgjegjësi, nuk keni as dini as përgjegjësi për këtë pjesë, për sa herë që ka nevojë spitali, në dinim time duhet të jetë spitali Elbasanit duhet të jetë dy herë në javë. Pra në një herë në tre ditë. Po. Shkojmë marrim të rishim mbetet në spitalin Elbasanit, mbas edhe me një frekuencë më të. Ë qartë. Për keq menaxhimin e mbetjeve spitalore të spitalit Elbasanit, emisioni Stop i është drejtuar edhe vetë Ministrisë së Shëndetësisë, ku i kemi kërkuar verifikime dhe marrjen e masave nga ana e kësaj ministrie. Pa diskutime dhe Inspektorati Shtetëror Shëndetësor është në dieni të kësaj situate dhe jemi në pritje të masave që do të merren në vazhdim. Pas kryerjes së procedurave në teren nga ana e drejtorisë vendore të policisë Elbasanit, kjo e fundit na është drejtuar me këtë deklaratë zyrtare. Me njëherë pas marrjes së njoftimit nga emisioni investigativ Stop se në disa kosha për mbeturinat në lagjen Haxhias në afërsi të spitalit rajonal të Elbasanit kishte mbetje spitalore të hedhura në kundërshtim me ligjin, është ngritur grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë. Në vijim të veprimeve, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit policisë Elbasanit referuan materialet në prokurori dhe vijon puna nga strukturat hetimore për identifikimin e shtetasve që kanë hedhur këto mbetje, si dhe për dokumentimin ligjor të këtij rasti. Policia Elbasanit falenderon emisionin Stop për këtë njoftim si dhe fton sërish median dhe qytetarët që të denoncojnë çdo rast paligjshmërie që ata hasin. Uroj shumë, nuk është se është fundi botës, po uroj shumë që sot në përshpi në këtë moment mos jetë një pjesën, a më dhe ju më që merni me ca shiringa ti ke gazoni plenave, a buri dhe, ata, këtu ka imi halë e ky ven, pse s'merni me milionat e ministrave apo deputetve, e kuptoti. A, mërë të kejgjën gjatë që po të thoi a unë. Ky është një nga halë që po trajtojnë. Edhe, ha, se do e kuptoja dikur që s'kishte gjithë to facilitete, fonde, për këto gjë, tash i merrni lekët, ore thjesht boni detyrën më kaq, mos është. Nuk është e vështirë më. Siç nuk po thot njëri ta ngulesh në trup shiringesh dhe ta çosh tek kasani për ta hedhësh. Nuk e ke vendi atje dhe ka gjë më e thjesht në botë. Më e thjesht në botë. Më shqetëson shumë kjo letra në fakt, që thotë ajo është aty ka farmaci dhe është rruga Limi për qytetarët. Vinë edhe ca qytetarë që bëjnë operacione vet aty para kazanit. Vinë qytetarët nga Janina, thotë, ja, Janina ishte. Po spitali Janinës i Janinës prandoi ato ja. Po e di unë. Ato qendë bigjend atje. Themi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë. Sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, vajza, bravo, Flori. Klaudia, faqe, edhe njërë të dy aty, për e sparkatën ti? Po, Klaudia, po të qabë. Edhe njërë me, bëjnë edhe njërë me qupa. Klaudia, po ti kërceke. Ua, po, moj Klaudia. Po ti, për në habri. Ti qene kërcimtare me. Ah, me zi u qupa. Që nga dhëmi dhe këto kockat. Qa gjeri, atere. Vetëm në mos nga bojave në kaluar, rrgulloj që talenotin për ne diabetikët mire, dhe të gjithë të gjithë. Oke, jave në kaluar, mos nga boj, folëm për isërin e zotris që kështë për një aksidentu të kafja Rejmës. Nërkoj që avokatja e saj, e ti, pardon? Avokatja ti? Që e kishte emrin, si e kishte kjo zonjë mërë. Ersila Abazaj, me gjithë se nuk ishte një prokur, kishte bërë një dakordësi me, mos më bëj zhurmë me ato shëkë-shëkët. Si mos bëj zhurmë, si më bëj zhurmë. Kishte bërë një dakordësi me kompaninë e sigurimeve për 3.8 milion lek. 3.8 milion lek. Me zotëri kështë dhe... Që ti merte avokatja, apo ti merte dy ky? Me dakordësi pra gjë kaj të ekte. Ndërkohë që i tha zotëria zonjë... Ngrije pak zënjë të lutëm se nuk dë gjëjdo të këto. Zonjë tha, unë ku përbo dhe 5 operacione. A shuta do t'ikësh ti 4 milion letra do m'pagush mu me që do t'ikësh. I tha avokatja. To hargjet e mija këto letra që këto, to kapse, to strëk-strëk të këtë që i kam hargjuar unë këto. 350 euro. Pa. Ato, kancelari për atë kartë. Kancelari më këto që i kam kapur, trëk-trëk. Bravo. Tjari kujtë e pak se më duke se magin i men. Digjeni. Përshëndetje, rasti i radhës do të na çojë tek një aksident i cili ka ndodhur përpara një viti tek kafja e Remës. Por nuk do të ndalemi tek pasojat e këtij aksidenti, pasi autoria mori dënimin e merituar nga gjykata. Ne do të ndalemi tek avokatja e Panajot Gjonit. Brenda spital kanë ardhur nga këto avokatet për dëmshpërblim. Ndër një prej tyre ishte edhe avokatja Ersila Abazaj. Mbas disa ditës, i dal nga spitali, mora veten, më kontakton përsëri.
Atëherë le një takim unë për të takuar me avokatin. Ajo dërgon asistenten e saj, nuk më kujtohet emri, i çoj lokacionin, vjen më takon tek kafja ku u aksidentova, ku bë aksidenti. Mbas je pash që nuk më reagoni, nuk më përgjigjeshin në telefon. Mbas një muaj bëj revokimin e prokurës dhe autorizoj një avokat tjetër. Tashi, me që nëse ti nuk dëshiron dhe vazhdon të t'i shkruash asistentës time dhe jo muaj që jam personi kompetent që merret me çështjen tënde, unë do të dërgoj faturën e penalitetit, sepse nuk ke asnjë shkak të lishëm për ta revokuar prokurën, që kështu penaliteti është 400.000 lekë të reja ose 4.000.000 lekë të vjetra, edhe avokati që t'ka këshilluar këtë gjëra, le ti paguaj ai me qenë se pas ka lekë mjaftueshëm. Ciao. Pretendon se unë kam bërë një padrejtësi të drejta ke institucion është të vazhdo, okej? Atër të vazhdoj. Atër e po e mbyllim këtu bashkë. Revokim prokure. Kontrata është lidhur, kur do, që ka bërë me ju, revokimin e ka që më datë, njështë e... Duhet të shqytim të kone përse ka lidhë marveshje me për të rast, 7.23, po revokimi prokure... Unë do të ndikë penalisht, në rrasë nuk gjezike, do të ndikë penalisht. Dhe avokatës? Normale, që mund ka për jo? Bravo! Ule përdo, ule përdo, bravo, bravo. Ok, po pse me gjithë ishin materiale filmike? Kapi një moment Claudio me një model flokës. O, zotëse. Ju nuk e dini të dashur shqiptar, po qëfar do që ndodhë dhe botë. Në momenti ku flitet për flokët e Claudios, gjithçka kalon plan të ditë. Pra qa do lloj gjoje, në bot, shqetësimi për flokët e Claudios është global. Tre fjeka, dy onash, një në mes. Ose të treja onash, ose të treja majtas, apo të treja djathas, apo të treja mrapa. O, soqe, oke, pra kjo ishë një kujtimi. I po, pas këtyre pamive, të folje emisioni stop, sigurisht reagoje para kompanije sigurimeve, që tha jam dakor, tha që avokatja jote nuk paska pas prokur, nuk e qenë autorizuar për këtë marrëveshje dhe gjë e parë që do bëjmë ne është revokim total i çështjes. Të shbëhet kjo për të bërë një akord të ri, një marrëveshje të re me avokatin që tashmë ka zotria të triun. Dijeni pak. Që ti marri zotria sepse ka nevojë. Patjetër, mërë patjetër. Pas publikimin të këti rastin e emisionin Stop, patëm reagimin e menjëhershëm të kompanisë sigurimit, e cila në unison me emisionin Stop, konstatoi pavlefshmëri në marrëveshje së lidhur midis avokates me prokur të revokuar dhe palës së dëmtuar. Më ka kontaktuar kompania për të revokuar akt marrëveshjen që kishte lidhur ish avokatja. Nga anë e kompanisë më janë sjell korrekt sepse i kishte kërkuar dhe avokatja numrin e llogarisë për të rikthyer shumën që kishte përvetësuar. Kompania e sigurimit ka prishur këtë akt marrëveshje, e cila do t'i hap dritën jeshile një tjetër marrëveshje që do të bëj pala e dëmtuar me kompaninë e sigurimit. Mbasi prishëm akt marrëveshjen e lidhur të ish avokates, ne jemi në pritje që të vazhdojmë me kompaninë për të lidhur një akt marrëveshje me avokatin që kam ekzistues. Shumë faleminderit për jush. Jini më të mirët. Faleminderit shumë. Ja pra, shikoni, ha? Çdo gjë në vendin e vet. Se pastaj kujtoni se kur çeçar. Claudia morë vesh gjë ti. Para? E kuptove që ndodhi Claudia? Të drejtën. Se është zërën? Ku e ka mëndje kjo? Qa je fletit është që më nërduat mëndje? Ka një me këto halën që kam me këto balukë. O është halën i matë balukë, jarë. Po si nga bësh me Claudia? O Claudia, si del nga shpia njërës? Po prallë po, me kapele mërë? Del me kapele, nga të ushtë arake. Me syze, me hamërin, ka marrë një hamër të ri, ke parë hamërin e ri. Tet mish benzine. E me Claudia? Pa që gjyqe, se nuk i pret. O Claudia, ta qarë halin, Claudia. Do t'i rrisë. Do t'i rrisë. Me qa do t'i rrisësh? Me extensiona? Oke, natën e mire për shëndetje. Ke ishë gjatë për shkrydhje, kuptohet, ja. Hajde. E me ikë. E me ikë. Po t'i qekje zemra, pëse lukë shumë koti, pa muzikë. Qo problemi ke? Aja, në to, e bëm për i natë të gjenti. E ka muzikën në kokë. E bëm për i natë të gjenti që e duha në dërbohë. Më shurdojmë ma u që trurin. Triti! Slonca! Slonca! Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.